Krizat e një pasnjëshme nga pandemia në atë energjetike kanë lënë gjurmët e tyre negative në zinxhirin global të prodhimit, rrjetet e furnizimit, konsumin, kushtet e punës dhe të ardhurat e kompanive dhe individëve. Më pas erdhi inflacioni, efektet e tij përshkojnë të gjithë strukturën e ekonomisë dhe shoqërisë. Më të rrezikuarit janë grupet me të ardhurat më të pakta. Rritja e çmimeve i varfëron ata menjëherë me kohëzgjatje dhe perspektiva të kufizuara për të rikuperuar të ardhurat e tyre. Këto kushte aktivizuan veprimet e bankave qendrore. Së pari, bankierët qendror perëndimor dërguan një mesazh duke i siguruar qytetarët se kanë mjetet e duhura të politikës monetare për të zbutur inflacionin. Por përdorimi i këtyre mjeteve është pothuajse gjithmonë më kompleks se sa përshkruhet në tekstet e ekonomisë dhe shpesh rezulton të jetë më pak efektiv dhe i pasigurt në rezultatet e tij. Politika e normave të interesit bazohet në një numër supozimesh. Për këtë arsye, janë zhvilluar modele që synojnë të përcaktojnë kohën, shtrirjen dhe kohëzgjatjen e rritjes dhe uljes së normave të interesit. Dështimi i modeleve mund të jetë po aq katastrofik sa inflacioni, nëse një rritje më e madhe nga sa duhet në normat e interesit çon në recesion dhe rritje të papunësisë, pra stagflacion. E kundërta është gjithashtu e dëmshme. Rritja më e vogël se ajo e nevojshme do të dështojë në zbutjen e inflacionit, i cili mund të ndodhë me gjithçka që nuk kupton për ekonominë dhe shoqërinë. Përtej dhe mbi këto balanca delikate, qëndron edhe faktori i paqëndrueshëm i politikës fiskale. Ajo që duket e sakt mund të rezultojë fatale. Një politikë ekspansioniste jashtë kontrollit në formën e subvencioneve ruan një kërkesë të rritur artificialisht. Rritja më e shpejtë dhe më agresive e normave të interesit nga Fed, në krahasim me BSH-n, i atribuohet kushteve të ndryshme që karakterizojnë çdo ekonomi. Në këtë rast të veçantë, fakti që paketat e subvencioneve në Shtetet e Bashkuara gjatë pandemisë ishin tepër bujar në krahasim me ato në Eurozonë, ndikuan në ruajtjen e një kërkese fiktive të lartë. Fed u akuzua se nuk reagoi shpejt dhe me vendosmëri për të frenuar presionet e mundshme inflacioniste. Kur më në fund u bind, nuk i mbeti gjë tjetër vetëse të godiste fort dhe me vendosmëri absolute. BSH-ja nga ana tjetër, duke patur parasysh se lehtësimi fiskal gjatë pandemisë mbeti në nivele të kontrolluara, u tregua më e kujdesshme në ndjekjen e një politike monetare më agresive. Kriza energjetike nxiti presione inflacioniste më pak në Amerikë sesa në Eurozonë. Për më tepër, shkalla më e lartë e varësisë së ekonomive europiane nga furnizuesit e jashtëm dhe konkurenca jo formale midis vendeve për të siguruar ofrues, rrisin pasigurinë, e cila reflektohet në çmimet e produkteve dhe shërbimeve. Në të kundërt, Shtetet e Bashkuara kanë rjetet të mjaftueshme prodhimi dhe shpërndarjeje të paprekura nga lufta në Ukrainë, duke rezultuar në funksionimin e rregullt të tregut të energjisë. Dy faktorë të tjerë janë gjithashtu të ndryshëm. Edhe para krizës energjetike, papunësia në Eurozonë ishte dy herë më e lartë se në Amerikë, po aq e rëndësishëm është fakti se kërkesa ishte dhe mbetet më e lartë në Amerikë, ndërsa në Europë ka një rënje të ndjeshme, veçanërisht pas fillimit të luftës në Ukrainë dhe krizës energjetike. Ndryshe nga periudha e pandemisë, paketat e subvencioneve në Eurozonë për shkak të krizës energjetike janë proporcionalisht shumë më të mëdha se në SBA. Kjo në vetvete ndikon në cilësinë e kërkesës mes dy ekonomive, kur kërkesa bazohet në të ardhurat reale. BSH-ja ka rritur normat e interesit në 1.75% deri më tani dhe ekspertët parashikojnë një rritje prej 0.75% në ditët në vijim. Fed ka rritur tashmë normat e interesit në 3.25% me parashikime për një rritje të mëtejshme prej 0.75% në fillim të nëntorit. Për vitin 2023 parashikohet një normë afër 4.6%. Natyrisht, faktorë të ndryshëm luhatës mund të ndikojnë në përzierjen e politikave që çdo bankë qendrore ka adoptuar bazuar në të dhënat aktuale. Vlerësimet e fundit tregojnë se në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, inflacioni tashmë ka arritur kulmin, ndërsa në Eurozonë, recesioni tashmë është i pashmangshëm. Së fundi, të gjitha tregimet e mira kanë një epitaf. Bankierët qendror kanë mënyrën e tyre të shprehjes. Kryetari i Fed, Jerome Powell, paralajmëroi se drejtimi i politikës monetare përfshin dhimbje. Politikë bërësi do të bënin mirë të mbanin mend thënien e Aristotelit, pas çdo dhimbje, qëndron një gabim.